Radio Kosova. Stetoskop. Emision për shëndetësi. Artriti reumatoid është një çrregullim autoimun afatgjat që prek kryesisht nyjet. Zakonisht rezulton në nyje të fryra dhe të dhimbshme. Dhimbja dhe ngurtësia shpesh përkeqësohen pas pushimit. Më së shpeshti kyçi dhe duart përfshihen me të njëjtat nyje të përfshira zakonisht në të dy anët e trupit. Sëmundja mund të prekë edhe pjesë tjera të trupit duke përfshirë lëkurën, syt, mushkërit, zemrën, nervat dhe gjakun. Kjo mund të rezultojë me një numër të ulët të qelizave të kuqe të gjakut, inflamacion rreth mushkërive dhe inflamacion rreth zemrës. Derisa shkaku i artritit reumatologjik nuk është i qartë, besohet se përfshin një kombinim të faktorëve gjenetik dhe mjedisor. Diagnostifikimi i sëmundjes bëhet kryesisht në bazë të shenjave dhe simptomeve të një personi. Rrezet tiks dhe testimi laboratorik mund të mbështesin një diagnozë ose të përjashtojnë sëmundjet e tjera me simptome të ngjashme. Artriti reumatoid nuk ka shërim, por trajtimet mund të përmirësojnë simptomat dhe të ngadalësojnë progresin e sëmundjes. Trajtimi që modifikon sëmundjen ka rezultatet më të mira kur fillon herët dhe në mënyrë agresive. Qëllimet e trajtimit janë minimizimi simptomave të tilla si dhimbja dhe ëngja, parandalimi deformimit të kockave dhe mbajtja e funksionimit të përditshëm. Pra, artriti reumatoid do të jetë tema e këtij misioni, për çka do të bisedojmë me profesor doktor Ismet Bajraktarin, internist reumatolog. Doktor Ismet, mirë se erdhët në emisionin Stetoskop. Mirë se ju gjeta dhe ju përshëndes ju dhe dëgjuesit tuaj të respektuar. Pra, dëgjuat temën që jemi përcaktuar, ndoshta për fillim për dëgjuesit do të ishte me interes që t'ju themi se çfarë sëmundje është artriti reumatoid. Artriti reumatoid është sëmundje inflamatore, autoimune, e cila është me karakter kronik dhe ka një progredim në kohë, i cili progredim faktikisht mund të sjellë deri te invaliditeti i pacientëve. Kjo sëmundje kryesisht prek nymjet e vogla të trupit të njerit, në radhë të parë nymjet e shuplakave dhe të shputave, por ka edhe prekje të organeve të brendshme, të cilët pastaj shkaktojnë sëmundje në vete dhe të cilët janë me karakter dhe ato kronik. Organet të cilat më së shpeshti prek janë mushkërit, janë zemra, syri, si dhe sistemi i traktit digestiv. Kjo sëmundje, për fat të keq, deri tash ka vetëm trajtim, por mundësia e shërimit të plotë të saj është e pamundur. Dhe thot për momentin nuk shërohet plotësisht. Cilat kategoritë qytetarëve janë më të rrezikuar që të preken nga artriti? Artriti reumatoid ka shtrirje në tërë globin toksor, ai i prek të dy gjinit, i prek të gjitha racat, i prek të gjitha kontinentet, e prek të dy gjinit, sidomos gjinin femërore, nga se në proporcioni i prekjes së gjinisë femërore me mashkullore është 4 me 1, dhe ky proporcion vlen deri ka moshat 60 vjeçare. Pas moshës 60 vjeçare, kjo sëmundje thojë është barabar, sa tek gjinia mashkullore, as edhe të gjinia femërore, nuk ka dallime në prekje në mes të racave, do më racat e njerëzve prekjen barabar, qoftë ajo racë e bardh, qoftë ajo racë e zezë, apo qoftë ajo racë e verdh, dhe si e tillë faktikisht nuk bën dallime. Artriti nuk është i lidhur me sezonën, artriti nuk është i lidhur me kushtet sociale dhe epidemiologjike, artriti nuk është i lidhur edhe me mënyrën e të ushqyerit dhe mënyrën e marrjes së preparateve, por ka faktor të cilët janë faktor shpërthyes. Kjo sëmundje nuk është vetëm sëmundje e njerit, kjo sëmundje i prek edhe kurrizorët e tjerë, po që kurrizorët e tjerë e kanë këtë sëmundje më pak me përjashtim të qenit. Qeni e ka këtë sëmundje barabar me ne. Prevalenca e artritit reumatoid është parafërsisht 100 me 1, që do të thotë që parafërsisht nga 100 banor, një mund tjetë me artrit reumatoid, një është i prekur, kurse incidenca vjetore e sëmundjes, të mod rasti i numrit të rasteve të reja të prekura me artrit reumatoid, është 3.5 në vjet për Amerikën e Verit, kurse për Evropën dhe Anglinë edhe këtë pjesën ballkanike, prapërsisht kjo sëmundje është 2 raste në 1000 banorë. Do thotë nuk bën pjesë në grupin e sëmundjeve që është nuk është e rrallë, por është sëmundje e bukur e shpesht dhe ka një kronicitet dhe kushton shumë edhe në aspektin e çmimit që duhet të paguajë pacienti, familja e tij, por edhe në aspektin arsimeve që duhet të bëjnë sigurimet shëndetësore
në vendet ku ka sigurime shëndetësore. Edhe shteti tur karakterizohet me një shkallë të invaliditetit. Po karakterizohet nëse smundja nuk trajtohet dhe nëse pacienti është i pakujdesshëm, smundja në fund faktikisht mund të përfundojë me invaliditet. Mirpo tani në kohët e reja me zhvillimin e ri dhe barna të reja që janë, faktikisht smundja nuk asnjëherë nuk përfundon si në shkallë të invaliditetit, nga se pacientët edhe janë edhe disu, po edhe shkolla e trajtimit ka arrit në atë nivel që për shembull artritit tash nuk e arrin asnjëherë invaliditetin, por ata kanë një jetë shumë të kënaqshme, një jetë shumë kualitative. Po doktor Ismet, a mund të na thoni se cilët janë shkaktarët e artritit reumatoid? Smundjet inflamatore autoimune ku hyn edhe artriti reumatoid, për fat të keq ende nuk e kanë të njohur etiologjinë e smundjes. Ka shumë të dhëna që tregojnë që ka pacient të cilët këtë smundje e morën pas një infekcioni bakterial, pastaj pas një infekcioni viral, pas një infekcioni me myshe, pas një infekcioni me këpurdha, pas një infekcioni me parazit. Pastaj ka shumë të dhëna që tregojnë që dëmtimet metabolike të trupit tonë janë një shkaktar i veçantë i kësaj smundje. Pastaj një faktor tjetër që është i rëndësishëm janë shprehitë tona. Dohoni, përdorimi dohonit, përdorimi alkoholit, përdorimi drogave. Të gjitha këta faktor janë faktor të predisponushum të cilët e nxisin paraqitjen e kësaj smundje. Mirë po, kjo smundje faktikisht mund të ketë disa faktor shpërthys. E faktor shpërthys që e qesin në pak të smundje, e cila deri atëherë ka qenë në trupin tonë, janë ngarkesat e mëdha psikike, ngarkesat e mëdha fizike, vdekja një antarit e familjes, stresi i madh i akumuluar me një kohë të gjatë, pastaj lëndimet e ndryshme trupore, lëndimet fizike, lëndimet nga substancat kimike, shtatzania dhe gjendja pas lindjes janë faktorët të cilët e qesin në shah, e ndihmojmë që të paraqitet një smundje e cila është mbranda trupit tonë. Por që këta faktor pastaj kanë qenë faktor shpërthys, kanë qenë faktor që e qesin në pak. Ka edhe faktor të cilët e prolongojnë paraqitjen e smundjes, edhe pse kjo smundje mund të jetë brenda neve. Këtu hyn dieta mesdhetare, ushqimi me peshk, me fruta të detit, ushqimi me vaj të ullirit, ushqimi ku ka shumë pemë e perime, sallata të gjelbërta të shëndetshme. Por që edhe ka faktor tjerë, sidomos rrezet e diellit e ndihmojnë shumë të smundjes të mos paraqitet. Mënyra e jetës që ne kemi, mënyra shëndetshme të ecurit, të lëvizjet e pakufit, lëvizjet e mbrenda bendeve të gjelbërta të pastra, të gjitha këta faktor e prolongojnë paraqitjen e smundjes edhe pse ajo mund të jetë brenda gjakut tonë. Cilat janë simptomat kryesore të kësaj smundje? Smundja e artritit reumatoid ka dy faza. Faza e parë është faza prodromale, është një fazë kur pacienti nuk ka shenja tipike të artritit reumatoid, por ka shenja që diçka e keqe po ndodh brenda trupit të pacientit. Kjo fazë karakterizohet me lodhje, karakterizohet me plokshti, karakterizohet me gjumë të parehatshëm, karakterizohet me gjumë të shkurt, me ndjersitje gjatë natës, humbje të apetitit, zvoglim të peshës trupore, ndjersitje gjatë natës, pra janë një varg i shenjave karakteristike të cilat tregojë që diçka e keqe po ndodh brenda trupit të pacientit, por që ende nuk kemi shenja tipike të paraqitjes së artritit reumatoid. Dhe kjo fazë prodromale zakonisht zhat 2 deri 3 muaj. Dhe pas kësaj faze vjen faza e manifestimit klinik të smundjes, e faza e manifestimit klinik të smundjes mund të paraqitet në dy forma, me formën e paraqitjes së artritit reumatoid në formë të ngadalshme dhe me formën e paraqitjes së artritit reumatoid në formë të shpejtë. Forma e paraqitjes së artritit reumatoid me formën e ngadalshme fillon pas fazës prodromale dhe që edhe në këtë fazë prap pacienti ka ato shenjat që i përmendim, lodhjen, plokshtinë, këputjen, gjumin e parahatshëm, ndjersitjen, humbin e peshës trupore, mungesën e apetitit. Dhe në këtë fazë pacienti fillon të sheh edhe një shenjë të parë. E kjo shenjë e parë që e ndin vetëm pacienti është shtangimi mëngjesor. Kur zgjohet në mëngjes pacientin nga shtrati, e sheh që nyjet e vogla të shuplakave e në disa raste edhe të shputave me vështërsi i tuban, me vështërsi e bën dorën ngrohtë, me vështërsi ecë, me vështërsi lëviz, dhe në këtë fazë pacienti
pas disa përpjekjeve e kalon këtë fazë dhe fillon faktikisht të normalizohet dhe deri në mëngjesin tjetër nuk i ka këto telashe. Në mëngjes prapi paraqitet shtangimi mëngjesor dhe kjo kohë vazhdon ndër një kohë të caktuar për 2 deri 3 javë dhe pas kësaj kohë pastaj paraqitet shenja e dytë, që edhe kjo është shenjë që të cilën ndin vetëm pacienti e ajo kjo shenjë e dytë është dhimbja. Tash në këtë fazë pacienti përveç dhëmbjes, përveç shtangimit mëngjesor që ka në nyje të shuplakave dhe të shpuntave, tani e ka edhe dhimbje. Dhëmbja edhe kjo zgjat një kohë të caktuar dhe pas parafërsisht një kohë të caktuar paraqitet shenja e parë klinike të cilën e sheh doktori, e ajo është ajtja e nyjes apo sinovitis siç e paraqisim ne. Sinoviti zakonisht fillon në nyjet e shuplakave të durve, më së shumti prek nyjet proksimale të falangeolit 2 dhe 3 dhe pastaj mund të prek edhe nyjen metokarpofalangeole 2 dhe 3 dhe gjithmonë ky sinovit, gjithmonë kjo ajtje e nyjeve është simetrik, domthonë paraqitet në të dy shuplakat. Domthonë ka një simetricitet ashtu ta quhet, një paraqitje në të dy shuplakat. Zakonisht dora më e prekur është dora dominante, dora djathtë, sepse shumica pacientëve punojnë me dorën e djathtë. Kjo prekje e nyjeve faktikisht mund të vazhdojë edhe me prekje të nyjeve të tjera, ngasë artriti tani në këtë fazë ka shtrirje centri petale, domthonë fillon të prekë edhe nyjen e bizylikut, nyjen radiokarpale, më vonë fillon të prekë edhe nyjen e bryllit apo artikulacion kubiti. Kurse në këmbë, përveç prekjes së gishtave të këmbës, kemi prekje edhe të nyjes së zogut të këmbës, siç e quajmë popullisht apo nyjes talokrale, kurse prekjet e nyjes së gjurit dhe prekjet e nyjes së kërdhukllës janë prekje të mëvonshme, por kur paraqiten këto prekje, atëherë artriti ka arrit një shkallë të lartë të inflamacionit dhe e ka prish shumë cilësinë e jetës, nga se këta pacient pastaj shumë me vështirësi ecin dhe shumë me vështirësi i kryjnë punën ditore. Në këtë fazë, përveç prekjes që i ka të nyje artriti, mund të jep dëmtime edhe në të organet të brendshme, nga se mund të kemi prekje të zemrës në formë të perikarditit, mund të kemi prekje të pleurës në formë të pleuritit, mund të kemi edhe prekje të syrit në formë të skleromalacies perforans, mund të kemi prekje edhe në sistemin e formimit të gjakut, dhe më thonë kemi realisht një anemi sideropenike normocitare, nga se elementet inflamator të sëmundjes ndikojnë që palca jonë kockore të prodhoj më pak elementet të gjakut. Sidomos të kemi rënje të lozës eritrostare dhe rënje të vlerat të hematokritit dhe rënje të vlerat të hemoglobinës. Prandaj, në këto raste, shumë shpesh pacientet edhe vinë për shkak se thot kam një paqaksi, kurse kur hulumtohet më të tje, gjendet që artriti ka qenë njëri prej shkaqeve të kësaj paqaksie. Doktor, pra janë shenjat të dukshme. Sa është i vështirë të bëhet diagnostifikimi? Diagnostifikimi i artritit reumatoid për një doktor i cili ka një njohuri solide nga artriti reumatoid nuk është i vështirë, nga se kemi shenjat klinike të artritit si shtangimi mëngjesor, pastaj prekje nyjeve të shuplakave të vogla, pastaj kemi prekje të nyjeve të tjera. Mund të kemi elemente serologjike pozitive si faktorit reumatoid, pastaj antitrupave anticitrulin pozitive, anti-CP, si quajmë ne, një paqaksi na qen në drejtim të kësaj, shenjat e tjera dalluese janë pas 6 muajve edhe shenjat radiologjike në formë të ngushtimit apo shenjat Steinbrecher sipas autorit që i ka zbuluar, janë ngushtimi i erëve është në radhë por faktikisht osteoporoza shiritore apo osteoporoza juxta artikulare e shuplakave të durve, pastaj ngushtimi i artikulacionit interfalangeole, erozionet, pastaj subluxacionet, luksacionet dhe në fazën e fundit është faza radiologjike terminale, është faza faktikisht kur kemi ankylostenia. Dhe për një ekspert të lëmis, diagnostifikimi i artritit reumatoid nuk paraqet ndonjë problem dhe bëhet më shpejt. Dhe a duhet të njëtën të bëhet trajtimi për këtë smundja? Trajtimi i artritit reumatoid është një botë në vete, nga se trajtimi duhet të përshtatet në radhë të parë pacientit, moshës së tij, gjinisë së tij, gjendjes fiziologjike të tij, nga se si stap artriti është kryesisht është smundje moshave të reja, të grave fertile, shtatzanisë pacientet nëse ajo është shtatzon, dhe pashtu do t'i përshtatet edhe peshës tërkurët e pacientit. Pacienti në masat e përgjithshme do të ndrojë stilin e jetës,
të merë ushqime të shëndetshme, të merë shumë pemë, perime, frutat të ditit. Njëkohësisht pacientit i preferohet të dalë në diell, të shfrytëzojë faktikisht kushtet e mira klimatike, të ruhet nga moti i ftohtë, të ruhet nga shiu, pora, të ruaj nyjet e durve me dorza, të ketë faktikisht trupin mirë të mbrojtur nga ftoftësia, nga se çdo kontakt me të ftoftin e ngucë e provokon faktikisht acarimin e artritit reumatoid. Dhe trajtimi tjetër është trajtimi pjesës farmakologjike si takon mjekut dhe kjo në radhë të parë fillohet me antireumatik jo steroid, pastaj jepen edhe analgjetikët, në fazat fillestare jepen edhe glukokortikoidet, si dhe jepen barnat antireumatike modifikuese të smundjes. Ky grup i barnav, dhe më anë është grup i barnav që ndihmon shumë, që shkolla e inflamacionit të artritit reumatoid të ulet në minimum, dhe të themi ashtu kushtimisht artritit e pacientit jonë të bie në gjumë. Ai do të jetë mranda gjakut të pacientit, por nuk do të jetë aktiv dhe pacientit do të bën një jetë shumë të rahatshme dhe mund të bashkëjetoj me artritin e reumatoid deri në fund të jetës së tij, pa u prishur cilësia e jetës së pacientit. Kur barnat antireumatike jo steroide janë një grup i madh i barnave kur në radhë të parë do të spikosin metotreksatin, nuk e kryjnë punën e vet, atëherë specialistët reumatolog shënojnë terapi biologjike, terapi monoklonale, e cila është një terapi target, e cila prek hallka të caktuara të zinxhirit inflamator të artritit reumatoid, dhe kjo terapia biologjike ka bërë revolucion në trajtimin e artritit reumatoid dhe në cilësinë e jetës së pacientëve me artritin reumatoid dhe ka kryer aq punë të madhe saqë shumë pacientë thonë se nuk e ka më artritin. Në fakt, ai e ka artritin reumatoid, por smundja bie krejtësisht në pasivitet, smundja krejtësisht bie në regresion dhe pacienti me të vërtetë ndihet i shëndosh sikur të gjithë të tjerë. E mëtej e kësaj terapisë biologjike është kosto e lartë e kësaj terapie, nga se kjo smundje është smundje kronike dhe kërkon trajtim të vazhdueshëm, dhe është Ministrisë e Shëndetësisë, po edhe sigurimeve shëndetësore, kjo terapi i kushton shumë. Doktor Ismet, sa është e rëndësishme që të kërkohet ndihme mjekut me kohë? Ose a ka raste për shkak të praktikën tuaj të përditshme që pacientët zakonisht vinë në fazat kur smundja ka avancuar? Si punëtor i vjetër shëndetësor prej vitit 1992, shoh ndryshime në çastin që ka mjekësia kosovare ndaj smundjeve reumatike inflamatore. Në të kaluarën, ajo pjesa e ndihmës si është kërku për reumatologu është vonuar shumë. Nga se me këtë smundje, duke mos i menduar rëndësinë dhe peshën dhe dëmtimin që bën artriti reumatoid, në të kaluarën mjekët e përgjithshëm e kanë shumë me vonesë e kanë ordinu pacientin që të lajmërohet te specialisti reumatolog. Një kohë të gjatë dhe ortopedët ndonjëherë janë marrë me këtë smundje duke menduar se kjo smundje është smundje degenerative, kurse tani gjërat kanë ecur në drejtim të mirë, në drejtimin pozitiv. Ka një vetëdijsim shumë të madh për smundjet inflamatore reumatike duke përfshirë edhe artritin reumatoid, dhe shkolla e dëmtimit të pacientëve nga artriti i patrajtuar është shumë e ulët. Domethënë kryesisht tani pacientët vijnë shumë shpejt, ordinohen shumë shpejt te reumatologu, trajtohen shumë shpejt, edhe me këtë kemi shënuar një përparim në kujdesje, nga se shkollë të dëmtimeve që më parë janë hasur te pacientët nga artriti reumatoid në dëmtime të rënda tani më gati nuk ka, dhe për fat të mirë ky është një plus i madh dhe kjo është një përparësi e madhe edhe sistemit shëndetësor, por edhe trajtimit që marrin me kohë pacientët në përmisin të jetës e tyre nga artriti reumatoid. Po, dhe cilat janë komplikimet më të shpeshta që i shkakton artriti? Artriti reumatoid është smundje sistemike. Ai e prek tërë organizmin e njerit. Na thamë që fokusi i prekjes së artritit reumatoid janë kryesisht nymjet e vogla dhe nymjet të shplokave dhe të shputave, por artriti ka komplikime të rënda. Unë e përmenda që është smundje sistemike, nga se prek tërë sistemit e njerit, në mushkëri jep perikardit, që është një komplikim i rënd. Pasta jep një sindrom që nyjet reumatoide që formuar në mushkri bashkë me pneumokonioza jep një sindrom Kaplan që quhet ashtu si pas një autori që ka gjithë të minirat kryesisht më herët. Pasta jep një perikardit në zemër, jep edhe që regullime të ritmit të zemërs, nga se e prejk aparatin përques të zemërs,
Po ashtu artriti reumatoid e shkakton në disa raste edhe hipertension arterial, nga se elementet inflamatore të artritit reumatoid, sidomos citokinet inflamatore, interleukina 1, interleukina 2, pastaj 6, që veprojnë edhe në murin e enës e gjakut, dhe murit e enës e gjakut nuk e kanë më atë elasticitetin që e ka të një njëri që nuk është i sëmur. Prandaj, muri e enës e gjakut bëhet më rigjit, bëhet më jashpër, dhe zemra detyruhet të pompoj më shumë gjak për fora që ta hop këtë enë të gjakut e cila ka psuar një rigjitet, një, ashtu të themi, një ngurtësim të murit e vetë të gjakut, të enës e gjakut, dhe detyruhet zemra të arrit faktikisht fraksionin e ejeksionit, dhe në këtë mënyrë kemi paraqitjen e hipertensionit. Në fazat të caktuara, artriti reumatoid din të jep edhe infarkt, nga se prej arteriet koronare, jep koronitis, ashtu quhet një komplikacion. Dhe në të raste kur ena e gjakut, enet koronore të gjakut janë të prekura nga elementet inflamatore, mund të kemi një angin tipike apo mund të kemi edhe një infarkt të miokardit me preordhi, po ashtu nga artriti reumatoid. Artriti reumatoid njëkohësisht ka prekje edhe të organeve të tjera në radhë të parë veshkave, melqis, për shkak të bornave që i merr një kohë të gjatë pacienti, por edhe për shkak të vetë inflamacionit që e ka organizmi i njerit nga vetë artriti. Njëkohësisht prekje në sy të artritit janë skleromalacia perforans, është një komplikacion shumë i rëndë, për i cilët njeri mund të vërbohet, nga se janë nyje reumatoide në formë të lajthis që formohen në vetë kërdhokullën e syrit, në orbitën e syrit, dhe po të shpërthej ajo nyje reumatoide, faktikisht pacienti hynë do të humë syrit. Kështu që prekjet e artritit reumatoid janë shumë të rënda. Njëkohësisht prekje mund të bëjnë edhe barnat, nga se janë barnat që përdorë një kohë të gjatë, dhe këto prekje të barnat mund të jenë në melqi, mund të jenë në pankras, mund të jenë në vesh. Prandaj doktori që përcjell një doktori specialist i fushës, që përcjell një pacient me artrit reumatoid, ai domosdo, edhe pse ka pacientin e gjendje të mirë, edhe pse pacienti ka një artrit reumatoid i cili nuk është aktiv, është në remision, ai gjithmonë kërkon analiza me anë të cilave e përcjell pacientin e vet. Sidomos kërkon analiza për punën e melqisë, për punën e veshkës, bën eho të zemrës me pa mëska perikardit, bën rentgenat e mushkrive dhe CT të toraksit me pa mëska perikardit, pleurit. Njëkohësisht kërkon konsultat e specialistëve oftalmolog që me pa mëska perikje të syrit, dhe vetëm si një tërsi, të gjithë bashkë, një pacienti i sigurojnë një jetë shumë të knasme dhe një jetë shumë cilësore dheri në fund të jetës. Doktor Ismet, kemi jurë praktikisht minutat e fundit e misionit. Zakonisht në fund, japim këshila për dëgjuesit, po para se t'japim këshilën, t'ju pyes se a ka mundësi të prevenohet paraqitje artritit reumatoid. Artriti reumatoid, për fat të keq, ka edhe komponentën gjenetike, nga se familjet të cilët në vete kanë artrit reumatoid, janë të predisponuar të kenë edhe pasardhës të cilët kanë artrit reumatoid. Dhe për këtë janë përgjese disa shkallë të HLA-së në radhë të parë HLA dërënishë dhe HLA dërëkatëshë që të reguin dhe komponentet genetike të prikjes e artritit reumatoid. Dhe kjo është një fush tjetër në cilën botat do të punoj që të bëj përmisime strukturale genetike, dhe me këtë mirën kryesisht kolegët që studiojnë genetiken dhe biologjinë molekulare. Dhe prevenimi i artritit reumatoid faktikisht në kuptimin e plot të fjalës është i pamundshëm paraqitja e artritit reumatoid. Por ne me veprimet e tona mund të ndikojmë që artriti të na paraqitet më vonë, me mënyrën e jetës, me mënyrën e të ushqyerit, me mënyrën si e shfrytëzojmë faktikisht kohën tonë për një jetë aktive, jo për një jetë pasive. Pastaj me mënyrën si e trajtojmë artritin reumatoid që është diagnostifikuar, ne mund të ndikojmë shumë që cilësia e jetës e pacientit me artrit reumatoid do mësdoshmërisht të jetë shumë më kualitative se sa të një pacient që nuk e ka trajtuar artritin reumatoid. Kurse prevenimin në kuptimin e plot të fjalës të mos paraqitjes së artritit reumatoid faktikisht tash për tash për fat të keq është i pamundur. Por ajo që mund të japim këshilla për pacientët tonë është që ata gjithmonë të kenë kujdes për mënyrën e jetës së tyre, të kenë barabar kohën e gjumit, të bënë një gjumë aktiv të orësh, të shfrytëzojnë ushqimet të shëndetshme, në radhë të parë të shfrytëzojnë ushqimet që kanë drithra integrale, pastaj të marrin mish peshku, të marrin
e fruta të detit të marrin vaj ullirit të shfrytëzojnë produktet e qumshtit, kryesisht të përdorim dietën mesdhetare, e cila është një dietë më e shëndetshme në botë. Jo vetëm për smundjet tona inflamatore, por po klasa në cilësinë e mjekut specialist të smundjeve brendshme, specialist internist, ajo ka impakt të mirë edhe në smundjet e zemrës, në smundjet e mëlçisë, në smundjet e tjera të traktit digestiv. Dhe të dalim të ecim, të dalim në diell, i kemi bërë trupit ton minimumin një orë aktivitet fizik. Në këtë mënyrë, faktikisht të ruhemi nga të ftohtit, gjatë sezonës së ftohtë të kemi trupin mirë të mbështjellur, qafa jonë të jetë mbuluar me shall, duart tona të kenë dorëza të mos vjen i ftohtë, shiu, bora, mjegulla, të mos të vjen në kontakt drejt për drejt me nyjet e tona. Dhe në këtë mënyrë, faktikisht ne sigurojmë bashkë me barnat që i merë pacienti ju, bashkë me barnat nga specialisti reumatolog, sigurojmë që ai tërë jetën të ketë një jetë shumë cilësore dhe të ketë një jetë shumë kualitative dhe të mos të daloj nga pacientet të cilët nuk janë të prekur nga artriti reumatoid. Doktor Ismet, nëse nuk keni asgjë për të shtuar, unë ju falenderoj shumë që ishit pjesë e misionit Stetoskop dhe ju ndëshoj sukses në punën tuaj. Faleminderit, ishte knatësia imja, mediumi i Radio Prishtines është mediumi më i vjetër dhe më cilësor i cili gjithmonë ka qenë në shërbim të jo vetëm të pacientëve, por edhe të dëgjuesve të cilët gjithmonë kanë shprehur dëshirën që të njohin problematika të caktuara të shëndetit të njerëzit edhe shëndetit reumatologjik dhe unë po ashtu ju falenderoj juve e dëgjuesve juroj shëndet. Faleminderit shumë. Të ndëruar dëgjues, me kaq që kemi përfunduar emisionin e sotëm Stetoskop, faleminderit për vëmendje dhe vazhdoni të qëndroni edhe me tutje në valët e programit tonë.